Përshëndetje njerëz, unë sot kam jau tregu një produkt për fytyrë, do me thonë është një krem viral, 100% bio. Do me thonë kjo është kremi në fjalë që jam duke e tregu sot. Do me thonë kjo është i natës edhe i ditës. Do me thonë benefitet e saj janë tepër të mira, se këto ta parandalon rrudhjen, plakjen, është t'i hek pikat e zeza, shenjat, akne, do me thonë ta rigjeneron, rikuperon e lëkurën në mënyrë ma të mirë dhe ma të thellë, edhe t'i jep shkëlqim fytyrës, do me thonë kjo është kremi viral cilën e kanë marrë shumë veta, i cili ka kry punë shumë domosdoshmërisht të mirë, edhe jau kisha sugjeru kremin nëse ju keni pak sado pak probleme me fytyrën ose nuk po dini se ku me gjet një krem të mirë për me stabilizu e lëkurën në mënyrë ma të mirë të ju edhe kjo është kremi që gjendet tek Lejla Bio Shop tash jena në pikën Skenderaj muni me porosit këtu ose me ardhë në lokal.